Gjermetaj nuk ka pritur të marrë një vendim bashkë me Sali Berishën për protestën e parë, edhe pse u duk sikur vendimin do ta merrnin bashkë, ky e mori vetëm. Njoftoi datën dhe vendin diku në një rrugicë afër inceneratorit të Tiranës, që i bie edhe afër varrizave të Sharrës. Vendimi ende nuk ka një mbështetje publike nga Berisha, edhe pse në parim mbështet çdo protest. Por fakti që Metaj e vendosi vetë datën dhe vendin tregon pak më shumë. Ai do rol udhëheqës si opozitar dhe vendimari të pavarur nga Berisha. Tani natyrisht që Berisha nuk do dal kundër protestës së Metaj, as flamuri nuk doli kundër sot, edhe pse foli pas Metaj, por as aty nuk do t'jen. Kjo mungesë vendimarrje e përbashkët është gjimnastika e parë që Meta po imponon Berishës në rrugën e gjatë të ferrit të të qenit në një koalicion me të. Pastaj do të vi protagonizmi për protestat e mëdha, delieri për ndarjen e zonave e mëtej. Por Berisha është i duruar në këtë pikë, ndoshta më i duruari nga politikanët shqiptar në formimin e një aleance, sidomos kur është në hall. Por këtu halli është pak më i gjerë. Është tek mesazhi që dy opozitat i japin mbështetësve të vet. Tek inceneratori i Tiranës ka vend për plera, por jo për mitingje të mëdha. E gjitha është një rrugë mes varrezave dhe inceneratorit. Atë e mbush edhe me 500 vet dhe nuk është problem. Problemi është se gjimnastika e mitingjeve, e nisur nga Ilir Meta tek inceneratori i Tiranës, djeg shansin për të shfaqur si një opozitë bashkuar dhe e qartë se çfarë duhet të bëjnë me protestat. Ne e dim se ata e kanë të vështirë të thonë ç'do bëjnë me reformën zgjedhore, e kanë të vështirë të thonë ç'do bëjnë me nongratat, e kanë të vështirë të thonë ç'do bëjnë me spionët e sigurimit të shtetit, e kanë të vështirë të thonë ç'do bëjnë me zgjedhjet lokale apo vulën e partisë, por së paku, besonim se e kishin të lehtë të thonin ç'do bëjnë me protestat. Përveç premtimeve për thyerje në mes dhe heqjes varr të Ilir Ramës, mendonim se kishin një plan, por me sa duket, Ilir Meta u nis të thyej në mes të gjatin dhe theu në mes unitetin e opozitës, bashkë tek vendi ku digjen plerat, si një incinerator i protestave të opozitës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.